Ma ne fa? Chi fa te te? Ja të gjerujem. Ka pashkoj me qmet? Përshëndetje, pashkoj. Kishën e shëndos këtu në budhë që janë të shkodrës. Më ka pëzike. Kaloj about there. Ha. Morosa
Ik more. Po pika ujdu. Hajde vaj se gritat. Po. Shka bre, fotografoj? Që kështë, që kështë? A, po, laga kërriqa. Kena? Sa interesant se në kërdina, më mërme që laga kërriqa ka po së poshtu i vuturu ashtë. Ja, po për në rezit më nërë. Only bugs. I'm scared. Huh? They eat only bugs. Bugs? Not people. They eat meat, right? No. But bugs eat meat. No, it's like not to me. Like mosquitoes. Spiders maybe? I think they eat this fly. So fly. Very nice. Yeah. So,